Shija e anës mundësohet nga Ciao Berto, Franke, Riso Scotti, Pasta Garofalo, Prince Cafe, Mielli Finesa dhe uji Alkaline. Kemi një sallatë shumë të shëndetshme. Kemi një sallatë shumë ngjyrëshe, shumë e bukur. Ti mundesh me xhiru, po mos është të më pritë. S'po të pritet, a? Tepër e shijshme. Ekstrem e shijshme. Duhesh me qenë një restorant afër neve gjithqysh. Emocioni! Pip. Çka nisi në rrjetin tënd social Instagram? Kom fillu në shpi, në dhomë tam. Mu nga i keni buskuq, jo do senka që shumë konë në atë kohë edhe. Unë i kisha propozu një krem që i thekson vijat e ftyrës. Unë menoj që duhet pak me ju përshtat edhe çka ka vesh, edhe qysh është bo grimi. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi shikues kado që më ndiqni në këto momente, Kosovë e diaspora, mu ka bu kjo intro si strofë vjersha, e, vjershat kur i mësojshim si fmi. I kemi disa vjersha që nuk i harrojmë kurrë, por gjithmonë diaspora zë vend tek emisioni Shija e Anës, sepse kemi shumë shikues nga diaspora, kështu që faleminderit diasporës që e ndjek Shijen e Anës, faleminderit që na shkruani komente e nga Kanadaja e largët, marr komente në kanalin tim në YouTube të Shijes së Anës, që pëlqejet ky emision, pëlqejnë gatimet e mia, knaqësi, faleminderit që i gatuani dhe më besoni, sepse kur i besoni dikujt i bjen që ju shkoni shpenzoni para për ta gatuar atë dhe faleminderit që nuk ju kam dëshpëruar deri më tani. Plum Sour Shop, faleminderit që je me neve dhe na jep jetë emisionit tonë. Çfarë kontrasti sot, a? Pembe bardh. Kemi edhe tulipanat atje o sa të bukura. Por i kemi edhe të ftuarat, mu si tulipanat, dhe ato si lulet bukura, dy motra Arnisa dhe Blerta. Po i shohim produktet, a? Me qenë se jemi në stinën e bukur të pranverës, po i afrohemi verës, thash ta mos ta mbyllim sezonën pa gatuar edhe një sallatë. Po shohim kemi dredhza, kemi ananas, kemi ara, kemi qepë, kemi mjaltë, kemi balzamiku, uthull molle, vaj më i mirë italian në treg, monini, o zot çfarë sallate, a? Edhe këtë sallatë ua garantoj që nuk do ta hiqni nga menyja. Muri i famshëm tek Shija e Anës, pa të cilët nuk do të ishte i mundur ky projekt. Faleminderit që Alberto dhe Franke, po i drejtohem diasporës krejt ju që do të vini verës, do të renovoni shtëpitë e juaja apo edhe keni me ia bo për hajr, shtëpisë juaj të re, e jani që Alberto dhe përfitoni nga modelet dhe çmimet promovuese, mos harroni si gjithnjë, shfrytëzojeni kodin 10%, 10%, se mos me kursy bre, do me thonë, Shfrytëzojeni kodin Shija e Anës prej 10%. Rizo Skote se Anisa mu lodhë. A unë e lodhë se kur të vinë emision shikues me 100 sene mirë, në mos mi bo këto kërkush gati, krejt i bëj vetë. Edhe harroj me pi ujë, edhe bile para se m'ja nis me xhiru emisionin thash ca këtë kuku, i thash inshallah, s'nalna se s'kom pi ujë, po s'ka lidhje. Mezi s'po pres dhe pi ujë alkaline, edhe në fitness edhe katë shkoj, Pa ta shkoj, aja Nisa prej poshtë, uji më i mirë në treg, me pH prej 9. Prince Cafe, më e mira, për mu, shija preferuar e vanillës, se kom pa nëpër markete po shitet tash me shija me të madhe, se shkova një ditë në lagje ku jetoj edhe pash që kutia ishte shpras, i thash asaj punëtorës, ku është vanilla, o, tha që tash i bina, që tash i bina, po nejse, shyqyr kisha në shpi. Mielli Finesa, mielli më i mirë vendor, me miellin Finesa keni edhe tipin për pizza dhe për pite, kifle, çka doni. Pastat Garofalo, kjo është i thonë një herë që kemi bo pasta, po harrova që kemi salata. Mos harroni pastat më të mira italiane në treg i gjeni Garofalo, të cilat janë artizanale, a? Kemi super pasta. Rizo Scotti, orizi më i mirë, thash. Pllomin e përmena, musafiret i përmena, po dihet, musafiret, a? Dy motra shumë simpatike, shumë pozitive, që po e bojmë punën me shumë përkushtim. E keni vrej që tash e disë në ato po më zbukurojnë tek shija e anës, edhe sot i thash Arnisës, bëhet fjalë për Arnisa Mjekun, që është grimere, dhe Blerta Mjekun, motra tjetër që është floktare. Thash Arnisa, qështu qështu ku më vesh, i thash, një grim ma natural, i kemi ca xixa këtu, s'po di ca ke hajde te kamera, po vret, apo vrejnë xixat ajo? I thash, pi du disa xixa, se unë e vdes mas xixave. Një grim natural edhe flokt thjeshta, i thash Blertës, Blerta, hajt pak, pi bojna do zredha, po desa erdha këtu më lëshun këto janë flokt e mia, a, se më në një me thonë, tu pas kam priq flokt, po thash, mo ti jem këtu shikues. Edhe vendosa pra kështu shumë spontanisht, duke më grimu për emision, thash, hej, qika, pse s'po vini në emision? Për me e kjo thash, po vola. Pse ju? Dy motra, cila e nisi, do të thonë Arnisa është ma e vogla, Blerta është ma e madhe, por biznesin e nisi Arnisa para 7 viteve. Gjithçka nisi në rrjetin e saj social Instagram. Sot në botë kemi njerëz që janë bë milionera nga rrjetet sociale me një ide të thjeshta, mos ta harrojmë Salt, ha, personin e famshëm turkon me kripën kështu. U bo s'dia, u bo miliarder, a multimilioner, po nuk i dihet kur, pra, a, kemi një kanal dhe pse mos shprehim talentin ton. Dhe mandej ju ka bashku edhe Blerta. Blerta është bashku më vonë. Kemi me fol shumë, e kam postu fotografin, publiku pyet shikues, kanë ardhë qindra, qindra pyetje, kanë ardhë shumë pyetje me të vërtet, pyetje shumë pozitive, shumë interesante, mezi s'po pres t'i kem motrat këtu, që ta shijojnë këtë sallat. Edhe një detal për këtë sallat, Blerta tha unë nuk e ha qepën, Arnisa tha unë e ha qepën, kështu që një pjatë do t'jetë me qepë, një do t'jetë pa qepë. Edhe ju, qofse nuk e hani qepën, gatuajeni këtë sallat pa qepë. Po shkojmë veç me një reklam dhe kthehemi. U lodha peshe, ta marrë një ujë shikus. Ja, unë po ju përshëndes. Po e pi ujën, se nuk bon kështu. S'ka bre me alkaline, a, dhe knaqësi kur pim ujë në kanaqe. Atëherë, gëzuar, krejt juve që po pini kafe në këto momente, çka do edhe ka do që jeni në këto momente, mos e ndroni kanalin, qëndroni me Klan Kosovën. Krejt ju që keni veç një televizor në shtëpi, mos harroni futuni në YouTube, një live edhe aty. Um, Okej, na shkruani prej cilit shtet qytet po na ndiqni, pse jo, kisha pas dëshirë me ditë këtë ditë të diel me temperatura të larta të lezetshme nga po na ndiqni. Dhe keni shumë receta për të inspiruar se çfarë të gatuani gjatë javës. Sa mbi 100 receta i kemi në kanalin tonë. Shkoj prapzone. Mbi 100 receta i kemi në kanalin ton. Marketing shikues dhe kthehemi shumë shpejt me sallatë sepse motrat sa nuk na kanë. Shikues, tani është momenti për të pregatitur super, super, super sallatën tropikale, po e qua, jemi në sezonën e pranverës, po vjen vera, edhe një sallatë më ndrysha, jemi mësu, jemi rritë, në familje tona, me një sallatë ku ka tranguj, ka domate, ka qep, ka djath, ka ulli, Sallatat thjeshta, sot në internet po shohim lloj-lloj inspirimi, lloj-lloj sallate, lloj-lloj çudia, që para disa viteve kur kemi dëgjuar shoqëni hek me hangër dredhzën me djathin bashk, po është super kombinim. Sepse kemi edhe sallatën tjetër që është me shalqinin, a, me bostanin dhe me djath, shkon shumë kombinim, super kombinim. Atëherë, pa humbur kohë, thash, kemi një sallatë shumë të shëndetshme. Kemi një sallatë shumë ngjyrshe, shumë e bukur, ha? Po e quaj si atë sallatën me baby spinach që e bona me badema, me dredhza javë më parë, edhe këtë po e quaj si fancy sallata, ha? Çka kemi këtu? Këtu kemi dredhza, kemi ananas, kemi një tranguj, kemi 100 gram arra, Kemi gjysë qepe të kuqe, sepse e dim që qepa e kuqe jep shumë shije. Kemi mjaltin, kemi vajin më të mirë italian në treg Moninin, kemi nga Ponti balzamikon që në fund do ta dekorojmë sallatën. Mos harroni, kur shkoni në market, blejeni këtë që ka shenjën e dredhëzës, ha? Dhe kemi uthullën natyrale nga Ponti, ha? 100% natyrale me mollën, që gjithë e dim që uthulla është shumë e shëndetshme. Për ndryshe ju që nuk e keni ditur, uthulla e mollës, sidomos kjo e Pontit, ha, që e kemi italiane, është 100% natyrale, ka shumë benefite shikues. Disa prej tyre janë që përshpejton, ndihmon tretjen, ha, sa më të shpejt, pastaj nivelizon sheqerin e gjakut dhe ndihmon humbjen e peshës. Mos harroni, uthulla ka shumë benefite nëse nuk i keni ditur. Atëherë, në secilën familje e kemi dikë që nuk e ha këto, nuk muj me pa këto me sy. Edhe motrat mjeku, ha, e kanë këto. Blerta tha, o, tha, unë nuk muj me pa me sy qepën. Unë e qepën e ha, veç nëse nuk shihet në ushqim. Kështu që këtë sallatë do ta ndajmë në dysh. Fillimisht do t'i bashkojmë gjitha përveç qepës dhe do t'ja ndajmë këto Blertës e pastaj qepën për Arnisën. Dhe po fillojmë, i kom pre ma herët dhe shkojmë me njëherë me ananasin, ja, kemi ananas. Po i marrim dredhzat. Për ndryshe, dredhzat i kom pre ndryshe, sepse te sallata me baby spinach i kam pre një herë në mes, këtu i kam pre disa herë, ja i kemi copa të holla. Tani do të vendosim trangullën, ja, kemi një trangull. Kemi 100 gram arra. Tani do të marrim vetëm pak krip. Si gjithnjë, krip detit e këshi anës, ja, një herë, dy herë, tre herë, mbaroj. Vaj më i mirë në treg, vaj Monini, do të shkoj me pak vaj ulliri, ja kështu. Mhm. Sepse vaj përveç që na ndihmon në shije, na ndihmon edhe në shkëlqim sallata, shkëlqen bëhet më e pasur. Do të shkojmë me pak uthull nga Ponti, thash 100% natyrale e kemi, ja, vetëm pak uthull kështu. Mhm. Dhe krejt për fund, mjalt. Ja. A e mirë? Ja, pra, përfunduam edhe me mjaltën. Thash, sallatë shumë e shpejt, shumë e thjesht, tani Gjitha këto do t'i përziejmë ja kështu mirë e mirë, ja. Sallatën e kemi gati. Bash ta provoj se shumë interesant, po më duhet, ha? Hajde. Mmm. Wow. Hajde ta marrim edhe një, hajde ta marrim kështu. Një arrë, një dredhz dhe trangulli po më intereson. Kemi trangullin, ananasin edhe dredhën. Mm. Mm. Shumë shije në një pjatë. Wow, wow, wow. Thot dikush hajto janë se s'ki shpik kurgjo. Valla po. E pas na shpik një super sallatë sot. Qoftë se dëshironi që të keni edhe diçka nga ngjyra e gjelbërt, krejt në fund mundën edhe pak gjethe majdanozi, a qysh janë të mëdhaja, ose i preni krejt të imta edhe ajo del bukur, qoftë se dëshironi të keni diçka gjelbërt. Qoftë se jo, leni kështu, mos harrojmë që ne kemi edhe qepën. Tani, ja, do t'ja servojmë sallatën Blertës, sepse ajo nuk e don qepën. Ja. Okej, tani. Ja, super balzamiko me dredh nga Ponti. Me qëllim nuk e kom qitë në vangëll, në enë, që mos ndrojë ngjyra e sallatës, ha? Thash, një sallatë më fancy, tani do të shkoj me dekorimin vetëm nga sipër. Ja, kështu shikues. Ja, ja, kështu. Ja, pra sa e bukur është kjo sallata, po duket balzamiko si çokollatë, por është balzamiko. Tani. Ne që e dojmë qepën, ja, do ta vendosim qepën, ja, kështu. Thash që kemi gjysë qepe të kuqe. Sepse qepa e kuqe e ndryshon krejt lojën. Pra mos e gatuni këtë sallat me qepë të bardhë, jo, me të kuqen. Shikues, kjo është sallata për sot, keni me u shkri. Ja një ide, që se keni sot ditë e diel të ftuar, e t'ja servoni një sallat pak më ndryshe. Nuk mungon prangulli, por kemi ananasin, kemi qepën e kuqe, për ju që e hani, kemi dredhën, kemi arrat, super, super sallat. Tani, do t'i vendosi edhe vetvetes, sepse sa s'na kanë ardhë të ftuara, do të hamë një super pjatë të freskët, a, që ka me na lumturu, a, edhe pak pi alo cakit edhe nitit, së, sa me shiu, e ti cakit, që cakit e kemi këto, kur shkon n'shpi thuj Lenës grus, me ta bu këtë sallat. Shikus, o zot, o zot, ti për jo mund ta. Prit, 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 prit. O, do është mi rregullu Erdhëm shikus, përzini qoja. A mi të jom prish. Edhe boost. Ha bra, hajde, i hangë dhe të është, po hangë krejt, se hangë me salat. Ta marrë me vete, O, Lojane, hajde edhe pak, edhe pak. Kësa i dhimë në glosat, shikus. Edhe pak, edhe pak, Anisa. Hajde, hajde, se më po me vizlu ma shumë. Mm. Ona i do në xixat. Qa kena bo bre na fa juve në karantinë? Katastrofa. Shumë bukur tash. A, mirë. Hajde, tash sa ke knej, hajde, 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 knej. Shikues, që çfarë bukurosha, kemi dy motra. Po ja nisi prej Blertës, është ma e madhja. Blerta mjeku, floktare, edhe Arnisa mjeku, grimere. Po biznesin e ka nisë Arnisa, e mandej e ka marrë Blerta, po kemi me fol ma vonë. Aty ju përqafoj, të ma të madhës. Mirë mëngjesi, edhe pse jemi pala pak ma herët, se më kanë zbukuru. Po, knaqësi me ju pas. Te, shija e anës. Knaqësi edhe për ne. Knaqësi edhe për neve. Çka po doni me ju gatu, thanë, ëmbla tiramisu, e thash, se keni keq, po në herë tjetër, a shkoj me sal, diçka tjetër, thanë sallat. Sallatat i hani? Po. Po, po janë sallatat edhe ma mirë thamë sallata, se po vina ka vera, mos thojna ëmbël. Po pak, me hek barkun pak, ha? Edhe në verë s'po mujna më përkujdes për ushqimin, se dije qysh është sezona dhe non stop në ngarkesë, mm. kështu që kena nevojë diçka shpejt edhe lehtë, mos me na mund. Qysh bre s'e han qepën, ti e normal? Kam marrë edhe kërcnime për këtë punë të kërë. Kërcnime, po? Po. Çfarë, hajde tregona. Po jam konë e vogël, kanë tentu me m'shti me hongër me zor. Edhe nëse të menu që në vish po lazdrona, edhe më kanë kërcnu nëse sen këto, nëse kena me të marrë këto, nëse sen këto, në më jo. Edhe në konë luftë e unë për gjithmonë. Okej, ama që e kemi pjatën tënde pa qepë, Arnisa e ka me qepë, Edhe unë me po duket prap si tortë, po duket si tortë, si që ballat kjo. Ne prap ëmbël. Ëmbël, po kemi pak mjaltë, po kemi super sallat. A jemi unt? Shumë. Shumë? Po. Super. Para se mu disa të bomi gati, shiku dhe shkojmë vetëm me një reklam. Përmes saj kamere, motrat mjeko, thoni shikuze, po shkojna me një reklam, veç me një, mos të ndrojnë kanalin, se kthehemi shumë shpejt. Shikues të nderuar, shkojmë me një reklam, kthehemi shumë shpejt. Va, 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 va. Shikues, s'di ajo kamerë, apo e qëtë si kamera janë, po s'pata qare pa e bo dhe një xhirim për Instagram. Krejt pink, pjatat pink, syt pink, bluza pink. A, kështu që bala jemi për shtatë, Arnisa. Krejt pranverë. Ti mund është me xhiron, po Mos është të më pritë. S'po të pritë ta? Jo, për provojnë. Hajde. Provojnë, ana. Hajde, hajde, edhe, edhe mu me... Ne, ne, se unë pas në provu që kus harova. Mm. Hajde. Hajde, bismillah. Tepër e shijshme. Ekstrem e shijshme. Për më? Tepër. S'ma bëni qefin pse keni ardhë te Ana këto. Jo, jo, s'jena ta bo qefin, për shumë e shijshme. Shumë e freskët. Ha? Shumë verore, shumë. A po shkojnë? Mm. Mm. Shumë shije me një shije. Shikues, wow. Mm. Mm? Duhesh me qenë në restorant afër neve gjithqysh. Oh, emocioni. Jo, duhesh me qenë gjithqysh. Për një me? Tepër e shijshme. Faleminderit. Inshallah, o zot. A, ca ke? Inshallah. Ca ke, a ki qef te ajo? Po, po. Jo, se Me tem, unë sa më tepër me shijshëm. shije. Restorani? Restorant, të me. Nuk e di pse po Inshallah. provon pak edhe me kep, se nuk po vrehet që ka kep qa që shishme. Ju ke peshe me sy? Pesha me sy. Mm. Mm. 10-10. Sa po shkoj ka, a po shkoj ka qepa e kuqe bre, tregoj. Shumë. Hmm? Që ta bi thonë provo se s'po vrehet, Wow. kur po përzihet me Edhe shije tjera. ananasi shikues. Hajde ca ki afër, hajde ca ki afër. Mm. Ja, pra edhe qep, edhe ara, edhe dredhza. Mm. Na knaqim. Apo bre, kjo nuk e din, se edhe e djek pikante nga qepa, wow, far kombinimi, a, më i blerta. Mu po më vjen, po më dominon shija ëmël ma shumë. Mm -hmm. Kështu që edhe vdes për ëmël. Po, ama qepa e djek, sa din sa e mirë. Po, e di që është mbretnesha e kuzhinës, e krejt ato, po... S'ka mujtë kërkush m'ja shpjegu që sa vjet. Kam tentu, po thjesht s'është që muj mobil. E këtu. Okej, mu po më djeg goja, lumi ati që s'po djeg ty goja, po pak marrim ujë. Mm. A keni pi najherë ujë alkaline, a? E kemi ujin me pH prej 9, kanoqe, a? Super ujë i shëndetshëm. Unë jam përdoruse shpesht e këti lloji të ujit. Apo? Më pëlqen. E në kanoqe a ki pi? Në kanoqe jo, veç në shishe kështu. A pse nuk stërpik? Shumë fancy, po duhet. Shumë. Tamam, cool. Ditë e djelë. Po të thejem thojt. Hajde, hajde, çak. Thanks. Të bëftë mira, mirë se na keni ardhë, mirë se na e keni zbukuru shijen e anës, si qërshia jeni edhe jo, kemi edhe qërshia shikus, edhe dredhza. Faleminderit. Faleminderit Tepër për mikpritjen. Po na bën mu ni sikur jena në lokal ose në kafe me ty. Po që S'është që pe kom atë emocionin e emisionit ose. Super, po më vjen shumë mirë. Po, shikuesit po na shohin dhe po pyesin, a thu këto dy bukuroshe, a din me gatu diçka në kuzhinë, jo? a? Po, dim me gatu, po s'është që na bjen neve me gatu tepër shpesh. Pse? Po, ne jena tepër në zonën e me punë, edhe mami është, më thonë, bosi i kuzhinës. Në shpe edhe ajo përgadit për neve. Trajton pak si princesha. Po, që që ki thoni koment ma herët, kush është mami në kuzhinë? Kitchen Queen. Kitchen Queen, ah, atëherë, për ty, Arlisa, cila është pjata që ty ma shumë të pëlqen që pregadit mami? Hajde. Pjata. Që ti i thu mami të lutë na bëma që të nisër. Fli. Fli, a priton mami me të bo fli? Jo. O, sa mirë. Çdo të dile bile. Çdo të dile bile kemi fli jam. O, sa mirë, s'po Mami trashën e, tepër a, shumë bravo. gëzohet kur na i tregojmë çka me bo. Se adena ajo thot shumë pritoj me janë gjitë emnin, ose me di Ah, qa ja ko me, lehtësoni. qa ko me bo sot me ungre kur i tregojna, se na jo po ruhen për ushqimit, jo ma healthy, jo nuk e ha kepen, jo nuk e ha atan, ajo pe ka tepër shumë probleme kur i tregojna gëzohet tepër shumë. Ama po jas na jena shumë mas sheqerit edhe mas bruna. Bësh ato që s'duhet. Ti jemi, hec më sa mirë. Atëherë, po më intereson, për ty cila është pjata më e pëlqyme nga mami? Ti çaj kërkon? Unë edhe Anisa nuk është që kena shumë dallime në Po, ani, kjo tha flia. Ti? Po qëto llokuma fli, Uf, llokuma. llokuma në mëngjes, Krelon. krelon, me duqe që thojmë. Kur s'kom bo kërlon, a keni bo jo? Jo, personalisht nuk Jo. s'kom bo, veç që mami. Okej. I bën këto, po thom brum na qa ko brum, me thonë tepër na kona është po, po duhet me ik, brumet për ndryshe. Hajde bre se. Ama dhe sallatat, po, jo, më na pëlqejnë tepër shumë. Po, Ushqimet lehta, zakonisht mundohem me hongër shkaku një peshës, po tham po duhet me urujt. Ani, mu po më vjen mirë që e kom, po i pëlqen kjo sallat që e kom gatu. Lumshin durt. Faleminderit, Më ha? shano, restorant në afër O, neve. inshallah, inshallah, ve preki hunën, shiko. A shikues, do t'i lëm motrat mjeku që ta hajnë, ha? Prapa kamerave sallatën. E pat sallatën, një sallat shumë e thjesht, shumë e shpejt, shumë e shëndetshme. Gatuajeni, ne po hajmë në qetësi, mos e ndroni kanalin, sepse shumë shpejt do të kthehemi me shumë llafe edhe kafe. A pini kafe? Na kemi instant të vanillës, të princit, më e mira, a e pini? Po ta besojmë ty. O, faleminderit. Se s'kena dyshu në sallat është. Okej. besojmë ty. Cili është trendi i grimit shikues? Cili është trendi i flokëve vera 2025? Nuset, maturantet, e tjerë, e tjerë. Kthehemi shumë shpejt, mos e ndroni kanalin që ndroni me Klan Kosovën dhe shijen e anës. Super. Hajde. Blerta, ma bëftë mirë kafeja nga princi, se Arnisën e kemi të nxonme. A i lyve mi? Po se më fshet. A me ke lyve mirë ajo? Po, dhe të shumë një të Sallata ishte fantastike, shikus. Gjyna që s'kjo angër qep, edhe pse mu metëm fes shikus. A pshet që Edhe më më mirë kapi që... një farë panike. O A zot. pshet që më mirë që s'kom hungër. Ha? A ma mirë s'ka angëra? E unë sot që kom hungër qep, mu ma kojti, po kom e flajt me blertën, e kom më pranu. O, e qa ki me boj, Blert? Flej në salon. Sakrifikon Anisa shumë shpesh për mu. Ta kishit pa që të couch, ky është nga Ashlyn Alberto. Besoj si shë kthy mu në dhomë të Arnisa. A, Blerta? A pse sa i but couchi? Qështu për hanë qep me gjithë qep. Ha. Hm. Po pim kafe, e kemi këtu një orë të zallit, a e kemi traditë të shijanës, po e nisim me ty me ma të madhen. Çka mendon kur e sheh orën e zallit, Blerta? Se di mu më jep qetësi. Qetësi. Po, ty çka t'jep? Si ndjehesh ti? Çka do të thot për ty? Ti kush thot saunën ma kujton? Kanë? Saunën. Dikush thot po shkon jeta shpejt. Ty çfarë ndjesie po t'jep kur po e sheh? Që s'kena ku, dohet me S'kemi vazhdu. kohë, duhet me punu, pra. Po e nisim tash me ty me ma të voglën shikues. Ideatorja për të fillu këtë biznes, a? biznes i së bukurës. E thash krejt ma herët kur u futët në kuzhinë, veç na e dim qa kemi bo në karantin pa juve. Se harroj kur, në atë kohë i kom pas rreth 16.000 followers, edhe pa ta shku të flektarja Malbani, që e përshëndes, e pa ta realizu një storja, të mek mas 3 mujve kthehemi tek floktari, edhe reach-i asaj story, sa e kam pa, ka qenë 40.000. Unë e kur s'kom ri mo, me mi pa dikur storjet 40.000 persona. E kom screen record, e kom të rujtme. Po në karantine kemi pa që sa keq qenë ka jeta pa floktarin, sa keq qenë ka jeta pa grimerin. A më të njëjtën kohë dhe jeni mësu ka pak, jo mu ly vet, jo me Unë e ndreq heq, flokët pa, vet. Ja heq, unë e heq. Jo unë me pa juve rregullu s'di qa sajt. bëj. Unë edhe pa juve s'di qa bëj, shyqyr që ju kemi. Edhe që jeni talente, sepse në Kosovë tashmë ka shumë grimere, shumë floktare, se cila më e mirë se tjetra, nuk mund të themi që kjo bën, kjo nuk bën. Mu disa grimere gjatë sezonës më kanë ly, se cila është më e mirë se tjetra, asnjëra nuk jeni e njëjtë. Gresa është ndryshe, Adelina është ndryshe, Arnisa është ndryshe, po se cila e keni dorën edhe shijen Edhe e bukur. stili, edhe stili i grimit dallon dhe ndryshon, po Bravo. se cila ka stilin e vet që e veçon prej tjetrës. E vërtet. Nise para 7 viteve, gjithçka nisi në rrjetin tënd social Instagram. Po. Hajde na trego. Ë, Muj me thonë që prej moshës 16 vjeqare kom fillu me grimu tamam kështu kliente, po si fillim kom fillu në shpi, Okej. në dhomë tam. Sa interesant. Edhe jam shumë krenare për këtë pjesë se nuk kom punu më herët të dikush, edhe gjithçka kom fillu vetë. Po si fillim për më pa njerëz që unë e lyj edhe punën tem, edhe artin që unë e bëj, kom fillu me ly vetën, me bo eksperimente grime të ndryshme, mandej pjesën nalt me kombinu diçka, jo aksesori, jo kështu me bo diçka ma artistike, ma interesant. Edhe kështu gradualisht ka fillu edhe interesimi i njerëzve për me ardhë me pa punën tem. Sa mirë. Mandej si u futët në këtë lojë? Motra madhe? Cili ishte plani ju që ka qenë andra jote mu bo që u bo në këngëtare? Unë me Anisën e kena 6 vjetë diferencë, edhe, do më thonë, kur ja kom nisë unë pak ma shumë u grimu për vete dhe me ble ma shumë shminka u konë në shkollë të mesme, do më thonë, 5-16 vjetë dhe e vresha që janë të mungu sanët. O, sa interesant. U munga i keni buskuq, jo do senka që janë konë në atë kohë edhe e vresha që është të me marrë Anisa. Anisa, do më thonë, prej e vogël shumë e ka pas pasion. Në gjeneratën tem për me u marrë me zanat nuk u konë shumë e modës, me thonë edhe, nuk u konë shumë in, nuk e konë shumë e vlerësune, u konë shumë interesant për me e kry një fakultet, për me studiu. Fatmirësisht unë e kom përfundu studimet në marketing ekonomik. Okej, interesant. Kom vazhdu me punu si ekonomiste, po gjithmonë e kom dasht grimin, e kom dasht flokt dhe jam gjithmonë kur kanë shku gratë e dajve, axhës, kur kanë shku në dasma, unë jam konë ajo që i kom rregullu. Pa kry asnjë shkollë, asnjë trajnim? Pa kry shkollë, pa kry trajnim, e kom pas pasion edhe e kom dasht. Bravo. Sot me zanatin e juj, po bëjnë shtëpi? Po. Apo i bjen keq po bëni shumë pare? Zanati nuk të len pa pare kur. Milioner nuk të bën nështë po pa pare nuk të len kur. Po, unë menoj që se cilën punë për me bo pare do është me punu tepër shumë. E vërtet. Sa orë në ditë punoni? Motrat mjeku. Arnisa? Ma shumë ti që ke punu, hajde që ja sezona e verës, fluksi, dasmat, nuset, kana gjithë fejesa, vrrr. Dhe në 14 orë. 14 orë. Me qka e majshe barkun? Shpirtin? Me sene të mla. Të mla, po da, për shë që mu ma herët më kapi paniku, që po qepa, qepa, me mjaltë, a pse? Më kujtu që kemi mjaltë. Po, sheqeri, kur të vjen pak diçka, më le kështu. Se vile hala shiku se kam të ullt, po ja po pi kafe, se kjo ka sheqer. Na bëftë mirë, ju bëftë mirë edhe juve, pini se u ftohtë. Mi pëlqejnë gotat, me pi kafe në kësi gota. Shumë të A, interesant. Shumë interesant. Krasi ju dyja. Shumë të mirë. Një bësë mirë. E kom një dhurat nga Ciao Berto. Okej. 20% zbritje nga Ciao Berto dhe 25% nga Franke. 20% edhe për ty. Wow. Keni bo shumë përqindje, hajde një kur doni, që që ju ka pëlqy këtu në Ciao Berto, nuk di për qa keni nevojë. Ndërsa për ndonjë ulëse aty të salloni, nuk e di, mirë se vini, i keni pa afat. Shumë faleminderit. Kanë ardhur pyetje nga publiku, me qenë se sot jemi tre vet, jeni dy të ftuar si me i bo dy emisione, kanë ardhur shumë pyetje, unë them që përgjigjet e juaja të jenë sa më shkurt, sepse një pyetje do të përgjigjen dy persona. Okej? Okej. Jeni gati? Po. Po. A ta pim pak ujë? Hajde, ta pim pak ujë. Se keni mu përgjigj shumë. Okej. A ju ka ndihmu TikToku për biznesin tuaj, sepse ju jeni aktive tashmë edhe me video në TikTok, fat që në Kosovë s'është mbyll hala. Po, kohëve të fundit është pak ma viral rrjeti social i TikTokut, po unë e shoh me ma shumë potencial Instagramin prapë se prapë. Okej. Ti Blerta? Edhe unë menoj njëjtë se Nisa, po duhet me njëjtë trendet pa tjetër, po duhet edhe TikTokun. Një gjë syr. Dhe një me naj pyetje unë s'na kallzove hiq. Shiku si kom shku me më zbukuru sot me më rregullu, anë pyetje, o s'ka pyetje, e qysh, e qysh kemi fillu emisionin, e qysh kemi me u fut na. A pse sa spontan u shijanës? A u bindet se më kanë thonë shikus shumë kena pa ata qysh fola ne ikni, a u bindet që Po, po na na edhe pak a shumë jena mësu me ty si në studio. A? Si një jetë reale. E. A ju ka ndihmu TikToku u përgjigjem. O, tepër janë të mira këto. Një kompliment. E vërtet, nuk ka gënjy. A mundesh me pyet nëse munden me ardhë në shtëpi me lyp për martesë, a shkoni nëpër shtëpia, dikush burrin e ka të vështirë, s'ka qef me ja pa grun kërkush. Po kemi pas kësi raste që na kanë kontaktu, foton e profilit, e ka pas kështu me të dashurën edhe po pyet, tha, a muj me ardhë në studio më rregullu, thash po patjetër, tha veç stafi a është krejt me femna, thash po po krejt femna jena e mirë, tha se për ndryshe burri s'më len. Do më thonë kena dhe kësi raste. Okej, a shkoni në shtëpia? Po, Besoj që çmimi është më i shtrenjtë apo është njëjtë? Normal më i shtrejtë. Më i shtrenjtë është. Shkaku që na nuk jena prezent në studio dhe i mungojna studios, edhe është shërbim ekstra, kështu që normal që është më i po. shtrejtë. Do me thonë, vinë në shtëpi. Veç i shkruane, Arnisa Mjeku, Blerta Mjeku. Mjeku, u, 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 me tri uja, se me në të kom gjithë. Po, se është në zonë. E në zonë është e njonë, shumë që kom Blerta Mjeku që është në zonë. E? Grimere të bukura në Kosovë. Kompliment. Shumë. Faleminderit shumë. Le të na propozojnë naj grim dhe flok për semi maturant. Çfarë grimi? Unë i kisha propozu një grim që i thekson vijat e fytyrës, po prapë se prapë që qëndron tek natyralja, pasi që kur të kalojnë disa vite, prapë me qenë në trend. Ai grim edhe mos me dalë prej modës edhe me të pëlqy vetja, Kur prapë të se vetë prapë. fotografi, mos me thënë kuku Po, po keq. unë për shembull, fotot e mramjes nuk jam ly shumë rënë, flokët i kom pas veç drejtume, moda tash ka ndryshu, po prapë se prapë mirë ka qenë për atë kohë. Me flok, të lëshuarat, lidhura, Unë naj bistek, qa po thu? Unë menoj që duhet pak me ju përshtat edhe çka ka vesh, edhe qysh është bo grimi. Okej. Nëse veç fustan është tepër i mbyllun, atëherë unë preferoj për me i kap flokt, për me e qitë në pa fytyrën, se nëse edhe flokt janë lëshune edhe fustani mbyllun, atëherë nuk del bukuria në pa. Kështu që duhet me këqyr këtë elemente tjera për me propozu diçka. Okej, po më pëlqen. A ka të dashur Blerta? Pip! I ke pëlqy ti kujt? Po, shija relative. Shija A- është a ka të relative. dashur? Bëne publike, po ajo. Qysh është për me folë. Unë jam tepër e lumtur. Që kjo ka shumë rëndësi. E, e në zonë me qenë ka. Edhe na vjen mirë. Jam tepër e lumtur, kjo ka rëndësi. Super. A lodhen ndonjëherë nga puna e tyre? Unë faktikisht nuk e shoh, kur të jam në studio nuk e llogariti veten që jam punë. Ndoshta që e du shumë, tu bo muhabet, më duket si relax ma shumë. Sa mirë. Është pa tjetër edhe lodhja pak, pjesë e ditës, po prapë se prapë ma shumë kënaqësi se lodhje. Është fat kur njeriu e bën një punë që ja don loqka e shpirtit zemrës. Ti ke përfundu ekonomikun, sot je floktar, unë kom përfundu juridikun, dhe jam në televizion. Shumë është interesant kjo. Duhet me dasht. Kur e don edhe nuk lodhesh edhe je në gjendje me punu shumë ma shumë, Senet me dashni buhen shumë ma mirë. Edhe ti sallatën e ke bo sot me dashni. Ti të thonë bre, ke po hajtë thonë, lamdo, Sot e ke bo sallatën me dashni, edhe për që ata u punë edhe ma e shishme. Kështu që menoj senet që buhen me qef edhe me dashni, janë gjithmonë ma të suksesshme. Po, valla edhe me qef ju kom ftu, se më pëlqeni shumë, më ka pëlqy puna e juj, e thash, a dim të thash shikuesve, pse mos më ju dhonë hapësire, meritojnë. Kështu që kënaqësi që i kam këto. Kënaqësi edhe për neve që jemi këtu. Jeni shumë të mira. Shumë faleminderit edhe ti për energjinë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit ti bja shiku. Dhe e të kesh mirë. Sa shiku me krye emisionin, sinqerisht, a, po të sa keq u bona. Wow. Po, gjëra që ndodhin. Ku e kanë lokalin? Shumë thjesht te qafa. Mbrapa kafe të vogla, po, e din krejt. E kanë një rrugën semaforin pumpën aty, edhe një rrugë mbrapa, që aty? Si që në qendër jemi. Po. A ju kanë ndihmu TikToku kry për biznesin, thua përfunduan pyetjet e publikut. Unë kam edhe dy pyetje, por e kam edhe një dhuratë për juve. Ta marrim dhuratën? Se harova ma herët në kuzhinë. Okej. A? Çanta e Moninit, dhuratën e keni nga Migrosi. Faleminderit Produktet më të mira i gjeni shikues Migros Superviva, po dhe markete tjera. Mrenda i keni produktet më të mira italiane, keni vajin Moninin, keni pasta Garofalo, tash mas jeni dy motra në shtëpi, jeni kallabllak, po vjen heni shpe. Gjasht. Ja pas na qëllu, i keni dy pako linguine, keni rizo skotin, edhe e keni pontin, a, ja, e bëni sallatën në shtëpi edhe në fund, Gjithsesi që kena mësu një sallatë pra, mirë. Shumë faleminderit. Tona, po, Shumë kur shkoni në faleminderit. shtëpi. Me qenë se vera po afron, ha? A doni verën besoj? E doni, Shumë. ha? Unë e du verën Po jeni në shumë. punë verës, unë e ndeti. Që ato kesh të thonë, po qysh nuk është sezona dimrit e verës me najtë veç ndeti. E, qa me bo? Zakonisht krejt udhëtimet edhe pushimet, na i bojmë në shi. Po na shohin shumë shikues, po na sheh diaspora, po na shohin vajzat reja, nuse që kanë u martu si vjet, kanë, ose edhe shikues që kanë me shku musafir, e dojnë me u grimu të ju, fillimisht po, hajtë flasim shkurt për nuset, çka është trendi i vitit 2025 për grima Nisa? Për nusem, ishte me ne Ama rënd, ama let, na kemi qef, mu bo kuq buz, mu shminku shumë, shumë. Se dhe me knuca do të me qenë kontrast, edhe në shumë grim. Me qenë se fotot kur të martohesh mbesin gjithmonë, unë prapë po qëndroj te ajo që mos me egzageru me grim, po mbi të gjitha çka duhet me kon shumë kujdes me bo, është teni i lëkurës, pasi që nusja shihet live, edhe ka rëndësi shumë. Njerëzitët. Po, njerëzitët po ashtu, edhe ka rëndësi teni mas shumti. Asaj edhe i kushtoj rëndësi në mënyrë që mu dok sa ma natural. Pastaj bust, varësisht qysh vendos nusja, dikujt i pëlqejnë bust e kuqe, Që mos po që të syt. shkojnë heq, qashtu. Unë s'di pse mendoj që të shkojnë. Nëse nusja vendos me i bo bust e kuqe ose bardhë diçka, syt shkojnë ma thjesht. Nëse syt i ban ma ran, bust ma lehtë, diçka nude, kështu. Okej. Flok që të pëlqejnë ty të nuset ma shumë. Me i lidh nusja flok, se unë e tham kur të martona kisha pas me i lidh kejt unë. Mu më pëlqejnë ma ekstravagante gjithë. Mu Qa personalisht. ekstravagante me i lëshu? Jo, me i lidh, me dal Me eksperimentu me diçka. Se tash nuset që diçka. marrin grimerin, floktarin me vetin, dasëm, po, i ndrojnë Edhe fustanat, zakonisht, po i ndrojnë zakonisht sot nuset tjetër frizure kanë për me shku me i marrë me kerre, tjetër e kanë për fotosesion, tjetër kur hynë në restorant, edhe shumë kena kërkesa edhe për me ndru grimin edhe frizurën në restorant dy herë. Do me thonë në mes dasmës, kështu që unë i preferoj të lidhuna, arsyeja është pse sa do që ti qëtë lak ose mundohesh me mbajt frizurën vend, moti është shumë i nxehtë, hyn del prej veturës, kështu që ai flok ka mu lëshu, se pesha e lëshon flokun. Kështu që kur është i lidhun, ai gjithmonë duket bukur. Po na shohin shikues, po na sheh diaspora. A jeni të shtrajta? Që kamerën po i keni drejta? A jeni të shtrajta? Për standard Kosovës, jo. Për standard Kosovës, nuk jeni. Jena një Se e di që dallojnë çmimet shumë kur Kemi vjen te çmime nuset vera. volitshme. Shpërth, çmimet volitshme. Atëherë, unë kam një kërkesë. Për gjithë shikuesit e shijes së anës që po na ndjekin këto momente. Krejt ata që do t'ua bëjnë follow në këto momente, sot apo më vonë, apo kur ta shohin edhe emisionin edhe më vonë në YouTube e tjere e tjere. A do t'ja mundsoni uljen, po themi 10% ulje. Ata që po na Patjetër. shohin, flok e grim. A pajtosh Blerta jo se ti ekonomiste? Ekonomistët plus marketing. Këto punë shkojnë pak edhe me hatër, hatër jo të po. Po, je, gotëri, follow, follow, follow. Unë ju dëshiroj shumë suksese, knaqësi që ju pata, knaqësi që ju gatuva, knaqësi që ju intervistova, ishte knaqësi, jeni shumë të ëmble, jeni shumë të mira, jeni shumë të sjellshme. Më keni pëlqyer shumë, edhe ajo që thatë ju energjia, edhe unë ka pëlqyer energjia të ju, me po pres, na kanë ngelet e 1, 2, 3, 4, 4 epizode i kemi edhe 4 grime dhe flok, o zot, të mja unë. Shumë faleminderit edhe prej te Jana për ftesën. Jena nisi në shtëpi. Yes. Knaqësi që Faleminderit edhe ishim. për ekipës tonë. A kam pëlqy dhe? Ha? A, shumë Janë të mira. shumë sjell shumë edhe shumë bashkëpunues. Shumë faleminderit. Edhe shihemi na. Po shihem, a gjithësysh. Na gjithësysh. Nesër jo, po, mas nesër kemi gjërim, na mas nesër kemi më po shikus. Harnisa Pak kalove muhabet, mirë. unë u kënaqa shumë. Na u knaqëm edhe para se me ardhë këtu me ty. U knaqëm shumë, gjithçka ke perfekt. Pak e kapi këto skleti, ne? Pak, pak ma e mbylli. Jo, thash të jo përparësi Blertës pak me folë se ma e madhja, thujnë kësoj së finalet goja. Edhe pse jo ma e madhja kitë menujnë që Anisa më ngon mu, po faktikisht jam unë ajo që ngoj Anisa. O, sa interesant. E kush e do njëna tjetrën ma shumë? Unë menoj që du Anisën ma shumë, tash të di pjonës. Ah, okay. Qështu menimet. A menimet, a menimet. Mendimet. Uh, do të shkoj me marketing, do ta mbyllim, do të kthehem ta mbyllim emisionin, jo, am prit një atje, edhe diçka, pe pime edhe ka një kafe në qytet. Që atje te lagja e ujë, te qa. Që aty ku bëhet mas mirë. Që aty ku bëhet mas mirë. A po shkojmë? Kënaqësi që pata dhe një suksese, vera 2025, i keni edhe maturante, të harova për maturante, apo i lyni natural, qysh po bëhen, më sot më bajge ekstravagante për maturante, hajde shkurt shpejt për maturante. A keni oferta, a? Po, kemi dhe ofertën për maturante. ofertën për maturante që po na shohin. Po, pa problem. 50 euro grimi dhe flokët. U, sa lirë. Po, me qenë se bojnë shpenzime, jo fustani, jo, tash po bojnë spray tan, jo, shumë shpenzime, menoj edhe diçka ma të vëlitshme për to. Pasi që ato janë me një moshë ku nuk punojnë, edhe i sigurojnë të hollat prej prindve, edhe ma mirë diçka Bravo. Ma të lirë për to. Bravo, shumë suksese 2025. Inshallah këtë grimet që i keni, tri herë shkoni i bleni. Shumë faleminderit. Sukses edhe për ty Ona, të urojmë. Shumë shpejt pe presim thamë në restoranin tënë. Oh. Nëse që i la për neve, me na hek dertën e ushqimit. Kryme, delivery. Kryme, para t'jeni. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë. Shikues, po shkojmë me bllokun e fundit marketingut dhe rikthehemi për ta mbyllur emisionin për sot. Mos e ndroni kanalin, qëndroni me Klan Kosovën dhe shijen e Anës, e ne po e pim se Blerta pas ka pi kafën krejt, unë me Anisën. Si pas ka prit. E pim kafën që të i ka pëlqy. Mm. Dy, tre. Wow, shikues, çfarë epizodi, a? Çfarë sallate, çfarë mysafire i patëm, a? Secila ma e bukur se tjetra, secila më pozitive se tjetra, dhe secila më punëtore se tjetra. Qoftë se dëshironi që të zbukuroheni tek motrat Mjeku, Arnisa dhe Blerta Mjeku, i gjeni në Instagram, bëjani follow dhe, siç e tha më herët tek intervista, shfrytëzojeni kodin prej 10% me shijen e Anës dhe automatikisht fitoni ulje si në grim, ashtu edhe në flok. Qabi Arto Franke, faleminderit që je me neve prej sezonës së parë. Rizo Skoti dhe Garofalo, faleminderit që këtë sezon kemi qenë së bashku me super, super produktet kualitative italiane. Kemi fat që i kemi në vendin tonë. Prince Cafe si gjithnjë, kafeja më e mirë vendore. Faleminderit Prince që çdo të diel na i kënaq të ftuarit me super super kafen, a, të preferuarën time, shijen e vanillës. Mielli Finessa, mielli më i mirë sa të mirë bre ka emrin, Finessa, është finesë e vërtet. Edhe çka më pëlqen se është me dy n-ja. Finessa, se kemi dy rrokje, Finessa. Uji alkaline, uji më i mirë në vend me pH prej 9. Të konsumojmë produkte vendore, sepse në këtë mënyrë ne zhvillohemi. Flown Flower Shop, që jep jetë emisionit tonë, Sot kemi super tulipana të bukura, o zot që më kanë pëlqy kur i pasha. Shumë i kemi bukuroshe këto tulipana. Dhe faleminderit pra motrat, Arnisa për grimin dhe Blerta për flokët edhe pse mu kanë prish flokët. Dhe falenderimi më i madh shikues është për juve që çdo të diel jeni me Klan Kosovën, sepse të dielave në Klan Kosova është shpërthima nga mëngjezi, emision pas emisioni, a, mos u ankoni mandej s'ka emisione, a, kemi, po punojmë shikues. Ju që sapo jeni zgju. Shiqojeni emisionin tonë në kanalin tonë zyrtar Shija e Anës dhe të gjeni super sallatën tropikale, a, pranverë verë, ananas, dredhza, arra, mjalt, vaj ulliri, tranguj, no comment. Ika shikusa, hajt. Po shkoj pe pi kafen e dytë që tash. Edhe po e shijoj këtë ditë të diel e me shpresën që bashkë me ekipën e Shijes së Anës t'ju kemi përçuar vetëm energji pozitive, sepse ky është qëllimi ynë. Kaloni bukur.